Garda ceremoniale e FSK-s është gati. I gatshëm për të pritur homologun e tij nga Shqipëria është edhe presidenti i vendit Hashim Thaçi. E kur në sheshin Ibrahim Rugova në Prishtinë bërin lirmeta, instrumentet frymore të gardës ceremoniale morën një hon. Kështu pas ceremonisë shtetërore, dy shefat e shteteve u drejtuan për në presidencë. Pas takimit me dyert të mbyllura, i pari i Kosovarve i kërkoi një nder homologut nga vendi am i shqiptarve. Duke respektuar përsëri kushtetutën dhe ligjet e Shqipërisë, përputhje me kushtetutën dhe ligjet e Kosovës, me të drejtën për dyshtetësi, tu lejohet shtetarëve të Kosovës që të aplikojnë për në shtetësi, të fitojnë këtë të drejtë në natyrë televizion ndryshum në Evropë. Kërkesa e presidentit të Kosovës vjen si reagim ndaj Bashkimit Evropian që ka kushtzuar liberalizimin e vizave për kosovarët me ratifikimin e marrëveshjes së demarkacionit kufirit me Malin e Zi. Bile e tha që miratimin e kësaj ujdie është si zor të realizuash me shkaku, siç tha ai, i mospunës së legislativit kosovar. Si të padrejt, kushtzimin e vizave për kosovarët është edhe mysafiri nga Shqipëria. Teksojmë domosdoshmërinë e dhënjes fund të këtij izolimi, për të mos thënë këtij diskriminimi që po përjetojnë qytetarët e Kosovës. Po realizimi i ëndrrës së vizave nuk është vetëm ja breng për Hashim Thaçin. Gjatë takimit më meten, ai sërish foli për një vendim që sipas tij ishte si kusht nga ana e ndërkombëtarëve. Ne nuk i kemi themeluar gjykatën speciale për të qenë perspektiva e vetme e Kosovës. Në asnjë mënyrë jo. Themelimi i saj është proceduar nga ne dhe nga bashkësia dhe kontare, së të dhe perspektivë Kosovës në proceset e atlantike dhe në konsolidimin e shtetit. Këto muhabete u bën pasi një koqiri mysafirin e dekoroj me medaljen urdhri i pavarësisë. Post takimit me presidentin Thaçi, Meta pas ditën e së mërkurës takoi edhe kryetarin e kuvendit të Kosovës, Kadri Veselin, me të cilën u morën vesh që të kryjnë reformat e nevojshme në rrugtimin euroatlantik si alternative vetme për të dyja vendet dhe rajonin në përgjithësi. Një takim të ngjashëm e pati edhe me shefin e ekzekutivit kosovar Amush Haradinajin, por që nuk pati prononcim për media. Presidenti shqiptar qëndron në Kosovë edhe të ajtë, ndërsa në agjend ka takime edhe me krerët e partive parlamentare, si dhe do të bëj homazhe të varrish presidentit Ibrahim Rugova dhe në kompleksin e memorialit Adem Jashari në Prekazë.